përmjekët e infermierët. Po, përmjekët e infermierët. A mendoni që po kopjoni pak nga programi i ekonomik i Partisë Demokratike, duke qenë se këto janë artikuluar më herët edhe nga Zoti Basha? Faleminderit. Vdekshë unë për ty dhe për Zotin Basha. Jo, dëgjoj, e para punës njëherë këtë fjalën kopje programesh. Unë them që ta përjashtoni nga fjalori i komunikimit, sepse është diçka palidhje. Së dyti ka një ndryshim të madh midis kujt e thot dhe kujt e bën. Edhe në rast se marrim për të mirëqenë që bëhet fjalë për ditën e gjë. Së treti ka dhe një ndryshim më të madh akoma midis rritjes pagës për mjekët dhe infermierët deri në 40% që do ta bëjmë ne. Dhe do t'jetë e shkruar dhe do t'miratohet me ligj në kuvendin e Shqipërisë. Dhe idesë se mund të shkojmë pagat 1200 euro, se mund të shkojnë subvencionet 150 milion euro për bujqësinë, se mund të shkojnë ku di unë se çfarë, 100 këtu, 100 atje, 200 atje, 300 atje, dhe se mund të bëhet dedikos. Jo. Të rrisësh pagat në këto kushte. 20% për mjekët e infermierët. Në mënyrë të konsiderueshme dhe për mësuesit. Të rrisësh pagën minimale 300.000. Të heqësh fare atë fitimin dhe të vëshën. Dhe të mbash financat nën kontroll, duke e konsoliduar aspekti makroekonomik të vendit. Kjo është qeverisja. Kurse ta hapësh thesin se po vinë zgjedhjet, duke hapur gojen e duke lëshuar për të gjithë lukët e floririt, është thjesht për të qeshur. Thjesht për të qeshur. Kështu që nuk ka asnjë krahasim, asnjë mundësi krahasimi, sepse i kemi parë. I kemi parë, do më thënë, fati i mirë në këtë rast, për të gjithë, është që këta i kemi parë, pra nuk është se janë të paparë. Janë të paparë në mënyrën se si bëjnë sikur nuk i kemi parë, po që ne i kemi parë, janë shalqime provë. Kështu që, bile, këta njërë, sidomos këta, Saliu, Luli, Iliri, Monika janë shalqit provuar disa herë. Dhe në asnjë nga provat nuk kanë dalë të pjekur. Kështu që janë të papjekshëm. Po, edhe një gjë është brenda, besoj që është brenda përgjigjes, pra nuk ka kontradikt në këtë. Ne jemi në një rrugë ku faktikisht sot po ndajmë me njerëzit frute të punës dhe të përpjekjeve të përbashkëta. Po ndajmë frute të punës dhe përpjekjeve të përbashkëta. Janë punë dhe përpjekje përbashkët, këto frute. Pra nuk është një asfalt elektoral, siç është gjithë programi i ashtu quajtur platform i partizë. Pa, ishë asfalt elektoral, është nga ato asfaltet që hidheshin në kone Saliut me Daudhe dhe që ju dilte boja në shiun e parë pas fushatës. Ato janë si tramvaj i Tiranës, njësoj.